Ndërko, Ronaldo i tjetër ngjarje, në fakt, madje trunditse, ka ndodhur ditën e djeshme në qytetin e Elbasanit, ku një nxënëse e klasës së 10 është hedhur nga kati i dytë i gjimnazit Vasil Kamami. Çfarë ka ndodhur saktësisht, si është gjendja e saj, e ke mundur të flasësh edhe me drejtuesit e gjimnazit? Në fakt, padyshim që mbetet një ngjarje e rëndë, kjo ku një 16 vjeçare u vethodh nga kati i dytë i shkollës ku ajo studionte, pikërisht në gjimnazin Vasil Kamami të qytetit të Elbasanit, dhe më pas ajo u dërgua për mjekim në spitalin Elbasanit, ku, siç më është komunikuar, ajo ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Padyshim që shkaqet mbeten ende të paqarta për këtë 16 vjeçare, të cilat kanë qenë shkaqet që kanë çuar drejt vethedhjes nga kati i dytë i kësaj shkolle. Por ne kemi shkuar ditën e sotme në gjimnazin Vasil Kamami, ku kemi kërkuar, le themi, një takim me drejtoresh në kësaj shkolle, por kjo fundit, duke qenë se është në orar të mësimit, nuk ka dalë për të folur. Pa dyshim që kjo mbetet ende një, le themi, një mister, pasi edhe 16 vjeçarja do të merret në pyetje në pranitë të psikologëve. Deri në këtë moment edhe policia e Elbasanit nuk ka dalë një deklaratë zyrtare në lidhje me këtë, pasi kjo është një 16 vjeçare, është e mitur dhe nuk ka dalë ende një komunikat përfundimtare lidhje me këtë ngjarje, pra të ndodhur pra e ditën e djeshme në qytetin e Elbasanit. Ndërkohë, a ke informacione nga vinte vajza në gjimnaz? Vinte nga një qendër sociale, vinte nga shtëpia, po prindrit e saj, a ka pasur reagime nga familja? Në fakt, siç më është komunikuar nga burimet tona, padyshim që mbeten edhe për të verifikuar në orët e vijim, kur të kemi edhe një komunikat zyrtare, më është komunikuar se vajza vinte nga një qendër sociale, ku aktualisht ajo po merr edhe ndihmën mjekësore në spitalin e Elbasanit, pasi, siç e thashë pak më parë, ajo u vethodh nga kati i dytë i kësaj shkolle, pra shkollës Vasil Kamami, ndërkohë që mori plagë, por padyshim që plagë të leta, ku ajo ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Të paktën kështu më është komunikuar nga burimet tona. Faleminderit Gjoshi, do të jemi sërish me ju në të tjera lidhje të drejtë për drejtë, nëse do të ketë zhvillime nga qyteti i Elbasanit.